Shtetet e Bashkuara dhe Kina po bëshin gati për një takim të rrallë. Pastaj fluturoi balona dhe ngriti një numër pyetjesh për marrëdhëniet mes dy superfuqive, edhe ashtu të tensionuara. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Balona Tela. Qytetarët amerikanë për herë të parë pan një gjë të prekshme nga Kina, që sfidon sigurinë e tyre kombëtare. Një balon gjigante të bardhë. Për disa ditë ajo fluturoi mbi qejtë e Shteteve të Bashkuara, duke u bërë objekti një kurioziteti të pafundëm nga publiku. Çfarë është, çfarë po bën dhe e kujt është? Pentagoni më pas tha se është një balon ushtarake nga Kina që ka qëllime spionimi dhe presidenti Joe Biden dha urdhër për rrëzimin e saj. I told the Defense Department wanted to shoot it down as soon as it was appropriate. They concluded we should not shoot it down over land. It was not a serious threat and we should wait till it got across the water. Ministria e Jashtme e Kinës tha se balona ishte civile dhe se ishte përdorur për qëllime meteorologjike. Zëdhënësia Mao Ning tha se i vjen keq që ka hyrë pa qëllimshëm në qejtë e SHBA-s dhe dënoi rrëzimin e saj. 受西风带影响，且自身控制能力有限，该飞艇严重偏离了预定航线，这完全是一次不可抗力导致的偶发意外事件。 Incidenti me balonën bëri që sekretari Amerikan I Shtetit Antony Blinken ta anulonte vizitën në Pekin më 5 dhe 6 shkurt, për të cilën të dyja vendet kishin shpresuar se do t'i qetësonte marrëdhëniet e tyre të tensionuara. The presence of this surveillance balloon in U.S. airspace is a clear violation of U.S. sovereignty and international law, that it's an irresponsible act, and that the PRC's decision to take this action on the eve of my planned visit is detrimental to the substantive discussions that we were prepared to have. SHBA dhe Kina kanë marrëdhënie të tensionuara për një varg çështjesh si spionazhi, tregtia, pozicionimi ushtarak I Pekinit në Taiwan dhe abuzimet me të drejtat e ujgurëve dhe pakicave të tjera, kryesisht muslimane në provincën kineze Xinjiang. Megjithatë, kjo nuk është hera parë që balonat kineze kalojnë hapësirën ajrore të SHBA-s gjatë kësaj administrate apo asaj para saj, por informacionet e tilla nuk janë bërë publike deri më tash. Vetë generali I forcës ajrore të SHBA-s Glenn Funkerk ka thënë se ushtria ka mësuar për ato fluturime pasi komuniteti I inteligjencës I ka mbledhur faktet dhe e ka njoftuar. Por përkse sa here balona ka marrë vëmendje aq të madhe. Gabriel Wildau, analist I rrezikut politik nga Kina pranë Institutit Teneo, flet për ekspozen. The difference this time is that this balloon suffered a technical malfunction and it was flying lower, and therefore it could not be kept secret from the American public because it was visible from the ground with the naked eye. And so that forced the Biden administration to go public with the existence of this balloon and then also to disclose that other balloons have passed through U.S. airspace in the past. Balonat janë një nga format më të vjetra të teknologjisë mbikëqyrjes. Japonia për shembull I ka përdorur ato për të lëshuar bomba në SHBA gjatë luftës së dytë botërore. Ato janë përdorur edhe nga SHBA-ja dhe Bashkimi Sovjetik gjatë luftës së ftohtë. Ekspertët thonë se Kina ka tani teknologji më të sofistikuar për mbikëqyrje. Përdorimi I balonës sipas tyre mund të ketë qenë një sinjal për amerikanët apo test se si do të reagojnë. Për ekspozen flet Christopher Twomey, ekspert I sigurisë në shkollën pas universitare detare të SHBA-s në Kaliforni. Chinese behavior has become more provocative over the last several years and exacerbated, of course, by COVID. And this simply serves as a really clarifying example of those sorts of provocations, right? That when you've got American citizens across numerous states being able to look up in the sky and see Chinese espionage, I think that's a very powerful symbol. And so I think it will impede the Biden administration's ability to kind of engage with the Chinese. Kina, e cila ka pësuar goditje të mëdha ekonomike nga pandemia COVID-19, ka dhënë sinjale se dëshiron të përmirësojë marrëdhëniet me Perëndimin qysh në fund të vitit të kaluar, kur kancelari gjerman Olaf Scholz ka udhëtuar në Pekin dhe më pas kur udhëheqësi kinez Xi Jinping ka ofruar një mesazh bashkëpunimi në samitin e grupit të vendeve më të industrializuara G20 në Bali.
Vizita e planifikuar e Blinkenit ka pasur po ashtu këtë qëllim. Për më tepër, Kina ka ftuar në vizitë edhe sekretarin amerikanë të Thesarit Janet Yellen dhe fluturimi i balonës kineze në qejtë e SBA-s duket se nuk shkon në favor të këtyre synimeve të deklaruara. Ekspertët e shpjegojnë ndryshe. Tong Zhao nga Instituti Carnegie flet për ekspozen. Personally, I tend to think it is likely to be an incident. I don't think China deliberately sent the balloon to violate American airspace, just carries too much political risk. I don't think it's a wise decision for the politicians to let this happen deliberately. Por eksperti i sigurisë Christopher Twomey flet për disa teori të tjera të mundshme. The two most likely explanations are either that the military disagrees with the political leadership about wanting to improve the relationship, or that the political leadership hasn't exerted strong control over the military over what is a fairly low-level decision to engage in this kind of espionage. It's probably considered routine for the People's Liberation Army to conduct this sort of monitoring. And it would be somewhat challenging for Xi Jinping to control that on a day-to-day basis. But I think either of those should be somewhat worrisome from the US perspective, right? Zyrtarët amerikanë nuk kanë thënë se çfarë të dhënash mund të ketë mbledhur balona kineze dhe nëse ajo ka shkaktuar ndonjë dëm në marrëdhëniet e brishta SBA-Kinë. Por Gabriel Wildown nga Instituti Teneo thot se balona patjetër se hedh benzinë në zjarr. Well, clearly there are many structural drivers of tension between US and China, and those certainly haven't gone away. And it's certainly possible that tensions could escalate. I'm not sure that this balloon incident is going to be the cause of major escalation. I think it adds to the general background noise. It fuels the general anti-China sentiment and the distrust of China that is very strong in Washington right now. Në vitin 2021, inteligjenca amerikane ka publikuar një raport ku ka vlerësuar se Kina përbën kërcënimin më të madh për SBA-n. Raporti nuk ka paraparë ndonjë konfrontim ushtarak me Kinën, por ka vlerësuar se betejat e saj për pushtet do të intensifikohen me spionim, me operacione të inteligjencës dhe me sulme kibernetike. Qendra amerikane e Pew në anën tjetër ka publikuar rezultatet e një sondazhi në shtator të vitit të kaluar, sipas të cilit mbi 3/4 e amerikanëve kanë një opinion të pafavorshëm për Kinën. Sondazhi është kryer në periudha të ndryshme nga viti 2020 deri më 2022. Disa ekspertë thonë se bota gjendet në epokën e një lufte të re të ftohtë. SBA-ja është duke ngritur baza ushtarake dhe duke bërë stërvitje të shpeshta detare pranë hapësirave që Kina pretendon se janë ujërat e saj territoriale. Kina në anën tjetër po zhvillon në disa nga teknologjitë më të sofistikuara të spionazhit kibernetik. Tong Zhao nga Instituti Carnegie thot se incidenti me balonën mund të shndrohet në një moment përcaktues të luftës së re të ftohtë, nëse politikë bërësit nuk tregon të përmbajtur dhe të vëmendshëm. It can certainly further drive the bilateral relationship towards a downward trajectory to the point of no return. The current environment is so challenging and hostile. I think that risk is certainly real. But I hope that the politicians are rational and cool-headed enough to take measures to prevent that from happening. Se çfarë drejtimi do të marrin ngjarjet mbetet të shihet. Mediat në SBA kanë cituar disa zyrtar të kenë thënë se balona kineze ka qenë e pajisur me antena të shumta të cilat kanë pasur kapacitet të kapin sinjale komunikimi. Sipas tyre, SBA-ja po e shqyrton marrjen e masave kundër disa grupeve të lidhura me qeverinë kineze, të cilat kanë qenë të përfshira në fluturimin e balonës. Ministria e Jashtme kineze ka thënë se të dyja palët duhet të qëndrojnë qetë. Blinken në anën tjetër ka thënë se do ta vizitojë Pekinin kur ta lejojnë kushtet, por nuk ka specifikuar më shumë.
Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes, por të qenë të informuar në kohë reale me informacionet e fundit, vizitoni webfaqen tonë europaelir.org. Në ndiqni edhe në rrjetet sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten e ardhshme, mirëmbëjtje.